lexuarit, mësuarit shkronjat në klasë të parë. Se e të do të thoshe. Ke patur pak, besoj këtë vështirësinë. Unë këtë shkrimin që sot, që e praktikoj, ka qenë e vështirë, dhe me andashur diku 3-4 muaj për të mësuar. Ndoshta më shumë. Ndoshta edhe më shumë. Është njësoj si shkrimi i zakonshëm, thjesht ka simbolet e veta, ka ato të vetat. Ka qenë e vështirë pse mos e thash, nuk më pëlqente e kisha fobi siç edhe mami. Po. Dhe vetëm kur erdhi mami e kam mësuar shkrimin. Braj. Po pse e kishe fobi? Kishe shqetësimin se ndoshta nuk do arrije dot të mësoje apo nuk doje që njerëzit, shokët dhe shokët e klasës? Po nuk. Edhe fjala e klasës parë ishte me ne frego. E dinte që kishte fëmijë të klasës, nuk e mirë, e linte me mësuesit e tjerë. Kam luftuar, çdo gjë që është këtu sot janë vetëm lufta ime. Mbas erdha këtu në Tiranë, ndojta me çunin një javë, siç thash. Mbas një javë pasaj, vazhdova jetën normale, fillova punë këtu. Mirë po, Frenki gjithmonë, do të them, kishte atë, nuk e mësoj dot brajlin. Një mësuese, i ka qëndruar mi kokë, e falenderoj, e klasës parë, ajo ja mësoj. Mbasi mësoj brajlin, pastaj Frenki u bëzhiv, e fotografonte mësimin të gjithë të huaj që vinin në shkollë, do të thonë Frenki ishte si pikë referimi.